Mbrëma. Respekte për rezistencën. Dhe që ja keni dal prej tashmë një muaj e gjysëm ti tregoni diktaturës se shqiptarët e lirë të paktën nuk dorëzohen dhe as kanë ndërmend të dorëzohen. Çfarë po ndodh me këtë vendin tonë? Pak më poshtë në selinë e qeverisë po takohen disa të korruptuar. Disa janë shqiptarë, disa janë amerikanë. Por siç tradita e të korruptuarve e don dhe e kërkon, nuk ka ngjyrë, nuk ka shtetësi korrupsioni, i përket kryesisht maskarejve. Pse janë të korruptuar? Sonte, shtrëngojnë duart disa personazhe që ju i keni parë në dosjen McGonigal. Nuk e ka shpikur opozita shqiptare dosjen McGonigal, ka ardhur nga Departamenti i Drejtësisë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është aty Charles McGonigal, është aty Edi Rama, është aty Dorian Duçka, është aty Damian Gjiknuri, Agron Neza e Merad. Dhe janë aty me të gjitha detajet e poshtërsive, më i poshtri ndër ta, jo se prek opozitën dhe Partinë Demokratike, është përpjekja për të korruptuar ish shefin e kundërzbulimit të zyrës e New Yorkut, për të goditur, për të zgjësuar opozitën e një vendi Partinë Demokratike. Kjo i bën ata të korruptuar. Çfarë i bën amerikanët që shtrëngojnë duar me këta personazhe sot gjatë gjithë ditës të korruptuar? Pikrisht ky fakt. A nuk e di zoti Blinken, nuk e di zonja Kim se këto personazhe Kimetja. Me kërkes të zonjës së nderuar përballë Kimetja. Ata e din shumë mirë se që po bëjnë dhe kjo e bën atë që ka po bëjnë një akt të pastër korupcioni. Tani pse vjen Anthony Blinken, sekretari i shtetit në Shqipëri? Është një vizitë e çuditshme, nga do ta shohësh. Është një vizitë e çuditshme sepse vjen ndodh një ditë para se një grand jury në një gjykatës amerikan në kryeqytetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Washington DC të shpallë të fajtor. Ai e ka pranuar fajsinë dhe nesër vetëm do të marrë një pjesë të dënimit të merituar, një pjesë tjetër e ka marrë nga gjykata e New Yorkut. Është një i dënuar dyfish, një ditë para se Washingtoni, gjykata e Washingtonit të shpallë dënimin, Anthony Blinken vjen dhe shtrëngon duart me korruptuesit, me personazhet e dosjes, me personazhet e poshtërsisë. A vjen Anthony Blinken ashtu siç thot për sigurinë në Ballkan? Apo vjen ndoshta për projektet e Sorosit? Cilët janë projektet e Sorosit? Ta pranojmë të dashur miq, Edi Rama është më i madhi projekt i George Sorosit në Tiranë. Edi Rama, siç e keni parë me nismat e tij të vazhdueshme antishqiptare, ka qenë vazhdimisht i ndihmuar, i asistuar, i lobuar nga George Soros dhe i biri Alex Soros. Apo vjen për projektin e dytë tjetër të rëndësishëm të Sorosit, të Fondacionit Soros, reformën e drejtësisë.
Ju e mbani mend kush e prezantoi, kush e paraqiti projekt ligjin e reformës në drejtësi, paketën e reformës në drejtësi, Fondacioni Soros në Tiranë. Dy në dorë. Apo vjen për në punësit po të Fondacionit Soros, me gjithë respektin e pafund për popullin afgan në luftë dhe në përpjekje për liri, por afganët që erdhën në Tiranë, një pjesë e mirë e tyre ishin zyrtar në punës të Fondacionit Soros në Afganistan. Unë vetëm pyetje i kam, për çfarë vjen? Vjen për këto projekte të Sorosit, vjen për sigurinë, dhe nëse nuk vjen as për njërën as për tjetrën, si ku e merë guximin që të vi një ditë para se gjykatat e vendit të tij dhe parlamenti i drejtësisë së vendit të tij, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të dënoi me burgim prej 2 vitesh, kjo ka qenë pretenca, prej 2 vitesh ish agentin, kryeagentin e FBI-së së zyrës së New Yorkut Charles McGonigal, bashkpunëtor i Edi Ramës dhe i bashkëpunëtorëve ti Dorian Duçka, Agroneza e disa të tjerë. Këto nuk janë dilema, janë fakte të dashur miq. Ajo që ne mund të bëjmë, ju mund të bëni, siç dhe keni bërë dhe do vazhdoni ta bëni, është rezistencë. Dhe si pjesë të kësaj rezistence, ndoshta si grusht të fundit mbi këtë kalpsirë, mbi këta të korruptuar që takohen sonte dhe ndoshta do takohen sërish, por është 20 shkurti. 20 shkurti është thirrja për të bërë bashk, për të qenë të gatshëm për skenarin e mosbindjes civile, për të përdorur të gjitha armët që mosbindja civile lejon. Ju falenderoj.